Falënderimi i takon Allahut Dhul Xhelal, i cili na ka bërë prej këtij dini të madh, të vetëm të pranuar të Allahut Dhul Xhelal. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të rima dhe besnik dhe mbi gjithë ne, të cilët kemi dëshmuar se nuk ka zot tjetër përveç se Allahut dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguami i fundit i tij. Sot do vëllezër do të mundohemi me shpjegu një hadith të vogël të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin hadith po e përmend në musnedin e Imam Ahmedit dhe Sunenin e Ibn Majës, ku po transmetohet nga Ebu Ejub el Ensariu radiallahu anhu, se një njeri kishtë ardhë një dit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i kishtë e thamë: më këshilo, o i dërgumi Zotit, por let jetë kjo këshil e shkurt. Më këshilo, por let jetë kjo këshil e shkurt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj. Mas pari herë pra, kur të ngritësh për me falë namazin, let jetë ai namazi jotë, sikur më konë namazi i fundit. E dyta, mos fal fjalë që do të pendohesh për to në të nesërme. Dhe e treta, përmbaje veten nga pasuria e njerëzve. Tre senjë. Kjerë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe polipi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me bo nasihat. Sukuna, shka shpesher, lip mi abukëton, sa ma shkurë. Ako mundësi hoqë sa ma shkurët se nëzetë dalmi për jashtëta. Ako mundësi sa ma shkurët se ftoftë dalmi për jashtëta. Edhe ki qështu, si ta bia të ju. Dhe thotë muslimat që to janë, së kur shka e konë kone pejgamberit, edhe sot, që do të njëti të muslimanje, që do të njëti atë halë, njëti atë detë, dhe thotë i kam. E pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po e banë nasihat dhe thotë këtë njeri, e këtë nasihat kush pëngon? Pëngon njafi sahabeve të mdoj, qka ka nejt të shpia e vetë Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, kur ka ardhë në Medine. E thot, ka nejt të shpia e vetë, kur ka ardhë në Medine, ndërsa vorin, ki sahabi ma dhe ka Stambol. Ashtë një lagje në Stambol, i thërën lagja e Sultan e Jupit. Dhe thot, që ki Sultan e Jupit, shka i thërën Stambol, dhe thot, ashtë që ki Ejub Ensaria, që ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka ardhë në Medine, ka nejt të shpia e tina. E ki e ka pas shpia në dy katë. Te kati i parë ka nejt vetë, ndërsa te kati për mi, e ka lanë me nejt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se për thot, ka ardhë marë, unë me nejt për mi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Qaq i këtiram, ndetë madhe që i ka bonë. Po le që i ka bon derë edhe i këtiram, po ushqimin kër e ka pregaditën, mas përherë ja ka që pengamerit sallallahu aleyhi ve sellem me hongër, e qka ka metë prej pengamerit, ha? Që ta e kanë hongër, me shosin e vetë. Po le që e kanë hongër, që ta që ka metë për pengamerit sallallahu aleyhi ve sellem, por edhe kanë bon gara, ha? Kanë bon gara se kush ka me hongër, që ati ka hongër pengamerit sallallahu aleyhi ve sellem. Qaqë shumë shka e kanë dashtë dhe kanë respektu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. A e keni pa na sot dhe vlezën, nëse dikush hanë, edhe kur të metë, pisasen e shka ka hanë, kap të ikën ose lugën, e hekën a pak se e ka përlije. E ka përli ushqimin. Muslimoni se në përli në ushqimin. E Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, kur ka folë edhe për ushqimin, ka thonë në qka, që ajo që ka metë pi bardakit tu i të muslimonit, ashtë e paqët. Nëse një musliman ka pipi një bardakit, ka metë në gjysa e bardakit, pije qatë gjysës e e pashta. Qështu ashtë muslimani e mësvolmi për Rasulullahin sallallahu aleyhi wasallam. E ki sahabi i madhë, përveç që e ka pas qatë ndet, me pas musafir, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ka pas qëtë gjdo gjonë me ndëgjupi pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, e masanej na, me u knaqen, me tregimet të cilat ki po i tregon që ka i kanë dëgjue për i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. E ki qka po thot?
kur ardhë kënë njeri, edhe për lipi për Amerit sallallahu aleyhi vësallem, për me këshilue, shkurt, ha? Shumë shkurt a ki din, nëse donë me hije në islam, e për Amerit sallallahu aleyhi vësallem, e këshiloj me tre gjona, të cilat tre gjona janë khajri i dunjojës edhe khajri i ahiretit. Të cilat tre gjona janë khajri i dunjojës edhe khajri i ahiretit. Për Rasulullah sallallahu aleyhi vësallem, gjithmonë në këshillat e tina, mas për i herë ka këshillu për ahiret, e mas rej ka këshillu e për dunjo. Ha? Mas për i herë për ahiret, mas rej për dunjo. Pse? Se dunjoja shkurt të rëdhezë. Jeta e muslimonit ashtë mes 60 dhe 70. Mus kujtojnë dikush që ka me tue 100, 200, 300 vjetë. Pak janë ata, se të me tjetojnë sot 100 vjetë. Se qështu ka përmen për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem. Si ti bajsh 60 vjetë, dhije që i ke më plëcu normën. Shka ti jetojsh masën e përmi 60 vjetëve, ashtu dash ty Allahu Gjellal edhe ashtu këtë ta zgat ymrin për me bo vepra të mira. Dhe tëtë Allah i ti për dëllë e për ta shton ymrin që për me bo ti vepra të mira. A ma tëre të 60 që ashtë kufini. Si ta mërish 60, me thonë, elhamdulillah, unë e mërina kufini. Ama nuk e mërin, i dhënim nuk ka. Se kur kush nuk ka garancion, pineve se sa ka me jetu. E, ahireti, ahireti pa fund. Si ti ish në gjenet, njëherë ki me hinë edhe mo kur nuk del pja ti. Ama për me hinë në gjenet, duhet do vepra. Vepra e parë, që ka e qonë njeri në gjenet, që ka ashtë namazin. E pra ta sy për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem për këshilon këtë sahabije dhe për thot qka? Thot fale namazin, për shfar namazin? Sikur mu kanë qaj namaz, qka për falë ti i fundit? Bane me menë se të ardhën me le kulmauti, Gjibrili me ta morë shpirtin. Edhe për thot, falu se si të falësh, unë e ta marë shpirtin. A thu, qish e falë namazin që ki njeri? Kër e shë me le kulmauti që ka ardhën me ta morë shpirtin? Tha Allah e falë me një bindje të plot, ha? Me një përkushtrim të plot, sa që qaj namazi tina ashtë i plotësum edhe i pranum 100%. Se na shpesh herë veç fiskultur bojna, shpesh herë dhe thot veç lëvizje bojna, me bojnë da një kush me la vetën, shka foli imamin reqatin e parë, qëllën sure ka kënu, pa dhaj se di, po dytën nuk e di. Dhe thot qaqë, shka jemi përpushtrum namaz, sa që ka të njëherë nuk e dina se qka ka kënuë në raqatin e parë, ose qka ka kënuë në dyki. Po jo i momi, po edhe neve ka të njëherë me në falë, a i faleve sunet, po. Qka kënuëve të parë në raqatin në sunet, valoj se di. Ha? Nuk e di, pse se menën nuk e kemi ati, dhe thot e kemi bo namazin, ama menën dhe nikun tjetër, ama qaj qka e falë namazin e fundit, a i menën e ka ati. Edhe mas 10 vjetëve, 20 vjetëve me vejtë shka ke kënue, din me të kalzu edhe ta man me t'i qurë. Për atër syje, për nga mirë sallallahu aleyhi vësallem e ka përmenë se ka prej njerëzve të cilët falin namaz, ama se vapin e kam, qka vetëm se lodhjen. Ka pitinve shka falin namaz, se vapin e kam 5%, disa 10%, disa 20%, disa 30%, disa 14%, disa 15%, 16%, 17%, e pak janë atë shka e kam 100% namaz. E për ata s'u iki kur pe qillon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po thot fale sikur më kanë namazi i fundit. Pse? Se për senin e parë, çka ki më morr në pyetje për paramandisë Allahu dhul xhelal është namazi. Nëse me namazin ka përcen mirë, me punë qera ketë i ki mirë. Po nëse me namazin ka përcen keq, me punë qera hala ma keq. Kjo një këshillë e madhe e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, fale namazin, po jo veç me falë, po me falë sikur më kanë namazin i fundit. Këshilla e dytë të cilën ja dha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çka ishte? Ishte që ki njeri mi u përmbaj gjuhës vete, me kontrollu gjuhën e vetë. Njëherë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Muadh ibn Jabalit, Muadh ibn Jabali është një api thirrësave që ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka qenë në Yemen. Edhe akon shumë kallafet i ambël, shumë i sprehtë, shumë i mençur. E i ka thonë, o Muadh, a po ki qef me të kallëzu diçka, se e ka pa që Muadhi diçka dosene së një ka mërë vesh bashmir,
I ka thonë, apu ki qef me të këshilue për një punë që ka është me në altë apiketve, ka thonë, po i ta shpizu. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka bon? E ka qitë guhën e vete dhe e ka kapë me gojë. Apo shefni? E ka qitë guhën edhe e ka kapë me dorë. Kjo që ka dhe me thonë? Kjo nuk ka veç la, po edhe vepër. Edhe kini me majtë menë, ma. E, shkum në ngutbe, më laferit dje qiti guhën për paraket veneve dhe e kapi me dorë. Qështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kapë guhën e vete edhe e ka bo Muadhit. Maja që ta, maja mu se lekta më shumë e shumë, me folë, me shku në gjatë e shmajt. Kër i thot kështu, e ka buhën e vete, thot maja këta, Muadhi u nalë dhe u qëdit, tha, oj, dashmi Zotit. Edhe për këta kina me dhonë gjevapa, edhe për buhën kina me dhonë gjevap, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shka i tha, the kulet ke ummu ke ja Muadhi. Shqip, nëse dojna me përthi bashk, dhe me këtë pas ka majtë për sërani në anajotit. Ha? Ko ka lodhveq, që të pas ka majtë tyje. A mëna për përthime, kur me përthejnë, për më konë pak ma heshëm, ma mirë, pas nona, dhe me këtë gatë rënofsh. Për thot, a nuk ashtë sebep që kjo gjuhë, që shumë njerëzi me u tërheqë në zjarëmin e gjehenemit me ftyrat e vete. Ha, që kjo guhë do të të bëhët sebep, a shumë njerëzit me ftyrat e vete dhe të të zjarëm gjehenemit në tërhejt sebep i guhë. O vëzër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po e këshillon këtë sahabi, këshilla e parë falë namazin edhe le të jetë namazi i fundit, dhe sa këshilla e dytë çka, mos fol fjalë që kur ti folsh, nesër ti më ra pishman. Pse be e fola? Se te këthejti sa mos ta folsh, kur kush nuk merë në përgjithsi. Pse menën e kije atë fjallin të anama. Pi momentit, kër e folë fjallin, atërë më dëshmëdhon për gjithësi. Për këta syje, pra, kër të folë që da një fjallin, folë fjallin e mirë. Për këtë që është i naurdan për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, thot, fel jekul khejren, e u ljesmut, e muslimonit ashtë me folë khejr, ose ma mirë me heshtë. Se si të folë që një lafë, i cili nuk ashtë i mirë, atërë ki me dhon për gjithësi. Sa prej vrasjeve, sa prej vrasjeve, edhe sa prej hidhnimeve, edhe sa prej shumë problemeve, sebep qka është guha. Sebe e vrajti, po ma shkajti nama. Pa e pse e ka shapër një metë, e ka bo atë funda në stane? Ja. Po qka problemi? Problemi ja, lafi i keqë. Sebepi që ati lafi, pa ka ti në bankë. Vallahi. Vallahi, po ju thamë, vë billahi. Na për shumë pajtime, ku përshkojna, nuk ka kun një qëfar të lashe qeter. Asë nuk ja ka morë malin, asë nuk ja ka që njerëzuar familjen, asë nuk i ka bërë dhe një sen, se bepi kryesor, lafi. Lafi keq. Për atë asë fje për ledzojnë një hadith për nga mire, sallallahu aleyhi ve sellem, për ditë edhe për qëditna. Për e ledzojnë atë hadithin edhe për e qëditna. Për thotë, kur për zgjoj ka njerë ju në sabah, jalla, bismillah, qohësh, krejt gjymtyrët e trupit, po i thej kanë guhës, që sësaj guhës tonë, krejt gjymtyrët e trupës, po i thej kanë gjuhës. O e gjuha ju, na tyje, kina me të nejt dikë për mas. Dhe thot, këtë gjymtyrë, kina me të nejt tyje për mas. Ama qka? Mës në qo neve në delalet. Se në qove ti në delalet, edhe na jena në delalet. Po në qove ti nullë të mirë, edhe na jemi nullë të mirë. Pra të asyjet e na popli, thot një lafë. Goja ham, shpina, bam. A qështu? Këto lafë shka i ka thonë popli jonë, nuk i ka thonë pi menës. Po i ka thonë duke unë bështet dikun në fjallë të Allahot e të pejgamberit, sallallahu aleyhi ve sellem. Pse? Se goja ta ban, shpina ta hek. E pra të asyje, qaj shka e kontrolon gojën e vete, i ka punë të mirë edhe me Allahum dhul gjelal, e mështë folmi masene mo me njërë. Edhe ka pa ki kejnë me këtën me punëve, në këtë këshilë, dhogën të Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, qka është, e këshiloja buhëton, që shumë e shumë dunjojnë mësë me lakmu. O vëzën, që kjo dunjojnë na mitin edhe, që ki luksuz na mitin edhe, të pa atë pasunikin, ha? Sa e që ka ka pasunik, e ka për obligim me upaj e pasunia e vetë në trupin e tina, që ashtu ka urnu për nga me sallallahu aleyhi ve sellem.
E këto gjunohat që ka nuk kam, e shofin ata, kanë qef edhe këto, si kur aj. E masë e kur dojë si kur aj, nuk mujnë me qindru. E kur nuk mujnë me qindru, hinë kredit, merë borgë, angazhohu me sene që ka nuk dush më angazhue, edhe 100.000 probleme, 100.000 të lashe dhe thot, i dalin muslimonit. Për shka? Për atë arsye se lakmoj mas pasunis dikujna tjetër, e kur lakmon mas pasunis, e nuk mundet me quhe atë luksuz, atërë dhe thot i vinë shumë të lashe, sa që mas vramë t'i qka, nuk mundet me dalë, valla e shka të bajnë, hajtë alë t'ijen të vraz vetin të kurtalisë. Në u rubila, a i kujtot që ka më kurtalisë, ama shkon në zjarë gjehnemit për gjithmonë, për shka se luksuzi. Për këtë arsye na kam porosit për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, që kur qkojsh dhe një kun, edhe të aj shka ke shkue dhe thot e ka luksin, e ka standartin, e ka jetin shumë matë nësit të tonën, duke u këthit e shpia jo të shko vizitoj e danikan, shka e ka standartin matë ketë se tonin. E kur qkojsh me vizitu danikan, shka e ka standartin matë ketë se tonin, kur të thresht e shpia jo të trukta e alhamdulillah, po nëve kokshna original, rahat. A më na aharrojna me bon këtë këshim. Po gjithë mund veç i qina ato shka kanë BMW-ja, e ato shka kanë Porsche-ja, e harrojna si dikush jes në kom, ati bile të qakti. E për ata syje dhe thot njeri duhet më koni i knaqë, me qëta që ka Allahu Dhul Gjelal, ja ka dhonë, e qaj që ka është i knasht, Allahu ja e plumëturin e kësaj dunjoni. E regula ma e mirë e kësaj në që ka është. Që me përmbajt vetë vetin, edhe më spelipi njerëzve. Na këto ditë jemi duke të regu për historinë e shokët për jamëri sallallahu aleyhi sallam, po krej qëta që ka po e lezon nuk mund është me të regu e. Një ditë për ditëve Ebu Bekri radiallahu anhu, ko ka konë ndeve, ha? Edhe tu nejtë ndeve i bjen kërpeshi. Kërpeshi apo, ato frejnët e ndeve si bjen tu. Qka ban? Njerëzi për rrët flot ati, e hunç ndeve. A për më hunç ndeve në ashtë një procedurë, ato shka e konë haqë e kanë pasi që shhunçit njerë ndeve për para, po masën e për masë, po masën e henes me shdri për ndeve, nuk ka një procedurë e vogël, e hunç ndeve, shdri për ndeve, e merë kërpeshin, apet i ndeve. Shokët e vetë e fanë. Ta, o, khalife i muslimanë. Po pse nuk na thave neve, shka na kushton, që me morë kërpeshin për tokës edhe me ta afru. Qa tha? Në kam mësu bu, Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, më spedi për njerëzve kur gjo. Në kam mësu mu, Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, më spedi për njerëzve kur gjo. Qaj njeri, i cili, e merë këtë mësim të Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, këtë njerëzit e dojë. Ama kur njeri ju lakmon të pasunit të qerve, atëherë dhe thotë bohët i tepër. Cita shofin aji i ardhki. Minë herë më e dina, për të si të shofin aji i ardhki. Sikur shpesh herë kur jetë, ndoj një qajtore të pinë një qaj, edhe e shef një lipës edhe e ditë që a i ka marrë në ti me të lipën. Pra të tjë muslimoni nuk duhet me ubon lipës. Inshallah Allahu Dhul Gjelal në arun e në qëtë në faset bohë. Inshallah në bëm pjatinve shka lipi veç prej Allahu Dhul Gjelal, se Allahu ka bohë. Plus Allahu Dhul Gjelal me ne përmisu gjuhët e tona që me këtë gjuhë më konë se vetë me hi e në gjenet. Plus Allahu Dhul Gjelal që për paramadhinës tina me dalë me namaz të kompletum e mos me dalë me namaz të cungum. Se qaj i qili delë me namaz të kompletum për ta funi ashtë gjeneti. Plus Allahu Dhul Gjelal me ne konë asim gjeneti për hatër të kjithë Ramazanit edhe për hatër të kjithë veprave të mlaja të cilat bëhen këtë mujtë të mafë. بكم رمضان اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أولاً يمن أن يموي إتلي موي أشوم نشبر بلمي ماذا پر مسلمان لوم پر أتاج كأجنان ديتن لوم پر أتاج كفالت ناتن ثوت في أمير صلى الله عليه وسلم كوش أجنان ديتن إذا فالت ناتن سكوش كفال من أمازن ترابيز që tina njeri t'ju fshihen gjunahet që i ka bo e krejt. Plus Allahu Dhul Gjelal me na fshi gjunahet, se nuk ka njerë pa gjunahet. Për hatër këti Ramazanit, i cili Ramazan është sebeb për me hinë gjenet.
O vlezën, qatë që ka e ka vleftën e madhe ki muj, jo për ato që ka agjinojt, jo për ato që ka falë, po veç edhe me dekë në Ramazan. Me dekë në Ramazan, dikush prej muslimanve, përshkruin nga përqitapeve, është përfundim i mirë. Dhe thot, nja prej përfundimeve të mira, nëse dikush vdekë në muj në Ramazan. E më të folbi, për që ta që ka agjinojt edhe falë. Lusë Allahun të gjelaj që më ne bon asif, këtë muj me agjinue, edhe pse ka vështërësit e veta, edhe lusë Allahun Gjellar me nabon për atyre që ka këtë muj falim i pak ma tepër, e për hatër të atyre të falmeve edhe të agjinimeve, Allahun me nëjfshin nga bime. Po vlezen, mësarën i sëtësët është ditë e gjumë, është se vafi madhë shumë, me që salavat bi pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem, qojna pra salavat bi pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem, me salavatet madhë zgjedhur atë cilat janë, Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema salajta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumme barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وانحى عن الفحشاء والمنكر والبغي يئذكم لعلكم تذكرون.